Mirëmbrëma të gjithëve, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në ABC News. Un jam Juli Krisafi. Fredi Beleri kundërshton zgjedhjet e parakoshme në Himar dhe i kërkon gjykatës administrative pezullimin e dekretit presidencial që shpalli 4 gushtin për mbajtjen e tyre. Në padinë e depozituar thuhet se kreu i shtetit është në kundërshtim me kushtetutën, kodin zgjedhor si dhe kodin e procedurave administrative. Alfred Beleri kërkon nga Gjykata Administrative Tiranës të pezulloj dekretin e presidentit Bajram Begaj për shpallën e zgjedhjeve për bashkinë e Himarës. Beleri, që fitoi zgjedhjet lokale për të drejtuar këtë bashki, ka kundërshtuar vendimin dhe ka kërkuar nga Gjykata Administrative pezullimin e zbatimit të dekretit presidencial deri në marrjen e një vendimi përfundimtar. Sipas Belerit, dekreti kreut të shtetit është në kundërshtim me kushtetutën, kodin zgjedhor si dhe kodin e procedurave administrative. Më 5 korik, presidenti Begaj dekretoi 4 gushtin si datë për zgjedhjet e reja në Himar. Vendimi erdhi pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi heqjen e mandatit të Belerit si kryebashkiak i Himarës pas dënimit të tij me vendim të formës së prerë me 2 vite burg për akuzën e korrupsionit në zgjedhje. Bashkia momentalisht drejtohet nga kryetari komanduar Alçile Bollano, ndërsa më herët këtë detyrë e ka mbajtur Jorgo Goro, edhe ai i arrestuar me urdhër të spakt, por me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Po kështu, nëpërmjet avokatëve mbrojtës, Beleri kërkon leje drejtorisë së përgjithshme të burgjeve që të marrë pjesë fizikisht në datat 15 deri në 20 korik në mbledhjen e parë të Parlamentit Evropian. Më herët, Vangel Tavo u zyrtarizua nga socialistët si kandidat për zgjedhjet e 4 gushtit, kurse nga Selia Blu thonë se rivalin e Tavos ja kanë lënë në dorë Vangel Dules. Pa humbur kohë dhe pas surprizë, Partia Socialiste vendosi këtë të hënë emrin e kandidatit që do shkojë drejt garës për bashkinë e Himarës më 4 gusht. Emri u zyrtarizua pas një mbledhje të kryesisë Selis Ros, që nuk zgjati më shumë se 25 minuta dhe u deklarua nga numri 2 i PS-s Blendi Klose. Vendosëm në bazë propozimeve që vijnë nga Bashkia e Himarës për kandidaturën e Vangel Tavo si kandidati i Partisë Socialiste. Vangel Tavo ish deputeti i LSI-s e për një kohë të shkurtër dhe ministri i shëndetësisë nuk e fsheu që prej kur u emërua prefekti Vlorës në mars se mund të shkonte drejt bashkisë, dhe socialistët mendojnë se ai është njëri i sprovuar me betejë elektorale. Figura Vangel Tavo zgjen si një figurë e cila është një figurë e njohur politike, njohet si asaj zone, asaj në krajinë, dhe pashu vjen nga një disa betejë elektorale, gare elektorale, të cilat e kanë përgatitur atë për të qenë një kandidaturë shumë e përshtatshme dhe për pashtu një kandidaturë përfaqësuese atij komuniteti. Ndërsa Partia Socialiste po shkon e qartë drejt 4 gushtit, Partia Demokratike në ndrejtimin e Sali Berishës nuk po duket se po bën ndonjë hap. Këtë buri me pranë Selis Blu e sqarojnë me faktin që Bashkinë Himar sërish ja kanë lënë kreu të PBDN-s Vangel Dule për të vendosur. Sikundër për 14 maj, Vangel Dule ka në dorë emrin e kandidatit, ndërsa i vetmi emër që ka qarkulluar deri më tani është djali i Fredi Belerit, Petro Beleri. Afatet janë të ngushta dhe shpejt pritet të vendoset nëse do të jetë i biri i Belerit, apo opozita do të shkojë me një emër tjetër për t'i shtuar vetes një bashkim më tepër, nga ato pak që arriti të fitojë më 14 maj të vitit të shkuar. Me mentor Nazarkon do të bisedoj sonte për zgjedhjet e parakoshme në Himar, por edhe për kandidaturën e zyrtarizuar tashmë të mazhorancës Vangel Tavo. Partia Socialiste ka bëllur e vetë me reformës zgjedhore pa dakordësi me opozitën dhe dorëzon në kuvend draftin e përgatitur prej saj. Në kodin zgjedhor, si pas ti, bëhen dy ndryshime. I pari, ai për Hersin. I hap rrugën më shumë kandidatëve që mund të thyen atë dhe të hyjnë në parlament. Dërsa për votën e emigrantëve, socialistët propozojnë që regjistrimi dhe votimi jashtë vendit të administrohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Në mungesë të konsensusit për një reform elektorale të përbashkët, Partia Socialiste, si që paralajmërua javën e shkuar, çoi në parlament një draft të sajnë. Drafti socialistëve prek vetëm dy elementë të ligjit që vinë edhe si reflektim i dy vendimeve të gjykatës kushtetuese, për Hersin dhe votën e emigrantëve. Sipas këtij propozimi të ri për Hersin, socialistët i kanë hapur rrugën një numri më të madh kandidatësh që mund të thyen Hersin.
ndërsa në zgjedhjet e 2021-shit mesatarja numerike e Hersit ishte rreth 10.000 vota. Në ndryshimet e propozuara, ky Herës nuk tej kalon më shumë se 7.000 vota. Në fillim përfitojnë mandat kandidatët që kanë marrë një numër votash përepëlqyese më të madh se Hersi i ndarjes së mandateve. Hersi i ndarjes së mandateve është numri që del nga pjestimi i numrit të votave të subjektit zgjedhor me numrin e mandateve të fituara nga subjekti përkatës, sipas nenit 162 të këtij kodi dhe pjestuar me 1.5. Në çdo rast, Hersi i ndarjes së mandateve nuk mund të jetë më shumë se 8.000 vota. Në rast se Hersi i ndarjes së mandateve që përfituhet nga pjestimi si më lart, është një numër me mbetje dhjetore, si Herës merret numri plot më i afërt. Në zgjedhjet e 2021-shit ishin 17 deputet që arritën të thyen Hersin dhe të futen në parlament, pavarësisht vendit të disa prej tyre të pasigurt në listë. Ndërkohë për votën e diasporës, Partia Socialiste ka propozuar disa ndryshime. PS-ja propozon që regjistrimi i zgjedhësve jashtë vendit dhe votimi të organizohet dhe administrohet i gjithë nga KQZ. Numri atyre që do të mund të votojnë do të jenë vetëm emigrantët që kanë një adresë të deklaruar. Zgjedhësi që është me vendbanim jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë dhe që dëshiron të ushtrojë të drejtën e votës për zgjedhjet e radhës për kuvendin, duhet të regjistrohet në listën e zgjedhësve jashtë vendit. Emigrantët që do të shprehin vullnetin për të votuar do të marrin me postë materialet e votimit, duke e ja lënë në dorë KQZ-s të vendosë nëse do të kryhet nga posta shqiptare apo ndërkombëtare, siç ka kërkuar opozita. Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve dërgon nëpërmjet shërbimit postar fletët e votimit dhe çdo material tjetër zgjedhor dhe informativ në adresën e deklaruar të vendbanimit të zgjedhësit. Sipas listës së zgjedhësve për votimin jashtë, fleta e votimit është e njëjtë me fletën e votimit që përdoret brenda territorit të Republikës së Shqipërisë. Socialistëve për të miratuar këtë draft nuk u duhen më shumë se 2 vota të opozitarëve. Nëse llogaritet edhe vota pro e 4 deputetëve të PD-jus dhe 3 të PSD-s. Nëse nuk do të arrijet tek 84 votat, atëherë vota e emigrantëve nuk do të mundsohet as në 2025-ën. Ndërsa për Hersin do të duhet të vendos vetë KQZ-ja, nëse do e zeroj atë apo do të përdoret një formulë tjetër të përllogaritjes së mandateve, ose do t'ia lërë në dorë subjekteve garuese për të vendosur secila për listën e saj. Spaku thotë se në prokurorinë e posaçme nuk ka asnjë kallëzim nga Gazmend Bardhi për dosjen Xhibraka. Altin Dumani thotë se procedimi penal i Spakut për dosjen e 21 janari do të regjistrohet menjëherë sapo të mbrinë dokumentat, siç vendosi gjykata e lartë. Dumani lat kuptohet qartë se hetimet për Ilir Metën dhe gruan e tij Monika Kryemadhin kanë avancuar aqsa të konsiderohen tashmë si sekret hetimor. Në prokurorinë e posaçme nuk ka asnjë kallëzim të depozituar nga ana e deputetit të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi në lidhje me dosjen Xhibraka. Në një takim me gazetarët, drejtuesi SPAK Altin Dumani konfirmoi se në drejtim të institucionit që ai drejton nuk ka asnjë kallëzim, ndryshe nga sa pretendon publikisht deputeti demokrat. Ndërsa pas bardhjes së vendimit të gjykatës së lartë që urdhëroi nisjen e hetimeve për dosjen 21 janari, Dumani tha se SPAK do të regjistrojë procedimin penal sapo të mbrinë të gjitha dokumentat nga gjykata e lartë. E referuar këtij vendimi që u zbardh 3 ditë më parë, kërkohet nisja e hetimeve mbi rolin që kanë patur drejtuesit më të lashtë shtetëror të kohës për vrasjen e 4 qytetarëve, mes të cilëve ai ish kryeministri Sali Berisha, ish ministri të brendshëm Lurizim Basha dhe ish drejtuesi të Gardës së Republikës Andrea Prendi. Familjarët e viktimave i kanë kërkuar prokurorisë të jetojë si urdhërues dhe organizator të vrasjes së të afërmëve të tyre. Nga ana tjetër, Dumani nuk preferoi të bëjë komente në lidhje me deklaratat e ish presidentit Ilir Meta apo hetimeve që po zhvillohen në drejtim të Metës dhe Kryemadhit, duke i konsideruar ato si sekret hetimor. Kreu i SPAK pranoi se një problem mbeten çështjet e ekstradimit me autoritetet e Emirateve të Bashkuara. Deri më tani prokuroria ka kërkuar ekstradimin e 7 personave, mes të cilëve dhe Durim Bamit, por nuk ka ende një vendim nëse do të vinë në vendin ton për t'u përballur me drejtësinë. Pas humbjes së vulës dhe rrjedhjeve nga ish mbështetës të tij, Bashës tani ka filluar lëvizje re brenda strukturave që i kanë mbetur. Ata po bëhen bashk për një lëvizje të re pa bashën kryetar, të quajtur Iniciativa Demokratike propozuar nga Fatbardh Kadilli. Nismëtarët e kësaj lëvizje e thonë se Basha po zvarit partinë e re që premtoi me qëllim që ta arrestojë atë edhe veten nën balkonin e Sali Berishës.
Daljet e fundit të Lulzim Bashës pothuajse braktisur nga ata që mbështetën një vit më parë në rikthimin e katërt të tij, nuk kanë qenë rastësore as pak apo të lidhur me verën e nxehtë. Në fakt, brenda grupimit të tij po lind një lëvizje e re që sposton Bashën kryetar, e madje aktualisht po distancohen prej tij qartaze. Burime nga ky grup pohuan për ABC News se këtë javë do të bëhet publike një nisma e re që do të quhet Lëvizja Iniciativa Demokratike ose IDE. Kjo është një iniciativë e dëgjuar për herë të parë në 2021-shin, por që u zbe dhe si çdoket është momenti për të ridalë në skenë në kushtet kur Lulzim Basha është duke zvaritur hapin e tij të ardhshëm, pasi humbi vulën e PD-s më 11 qershor. Pjesë e kësaj lëvizjeje të re, siç mësoi ABC News, janë një pjesë e antarëve të kryesisë së Bashës, nisur prej numrit 2 të tij, Enkelejde Libeaj. Më pas, Rezart Klupi që drejtoi betejën në gjykatë për vulën së bashku me Indris Sefën, Roland Bejko, Fatbardh Kadili, antar i Këshillit Kombëtar, e gjithashtu Edvin Kulluri, e të tjerë. Kjo lëvizje synohet që më pas të regjistrohet si parti politike për 2025-ën. Qëllimi final i tij është që mund siç duke mbajtur zvarr këtë grup, ta çojë deri në finëse na erdhën zgjedhjet, shumë pak muaj na ndajnë, ta çojë si një rrym, ti themi, atje ku është pjesa tjetër e Partisë Demokratike, pra me fjalë të shkrihet totalisht dhe të shërbejë ati me cilin bën dillin që është në fillim. Kjo duket arsye kryesore për këtë lëvizje dhe anti Berisha dhe anti Basha, që ka dhe mbështetësit e saj të parë publik, si që është dhe Edmond Trako, themelue si PD-s dhe antar i saj që prej 90-s. Bashkëpunimi me distyre nuk është i sotmi, ka njësor qysh para se të shpalleshe në ngrata, ka qenë një dill, një marveshje, që si do të menagjojmë këto dy copëza të PD-së. Si pas ti, ka shumë nga ta demokratë që nuk shkojnë tek Berisha dhe as do të qëndrojnë tek Basha. Me qindra, me mosër me mira, demokratë, që me zi presin që të kenë një lëvizje të re, një inisiativ të re, demokratike, pa Berishë dhe pa Bashë. Basha vetë vion njoftimet e pakta si kryetar i grupimit të demokratëve euroatlantikë, por që zvaritja këto javë të një vendimi që do të plotësonte kërkesat e njerëzve rreth tij ka bërë që ata do distancohen. Trako thot ndërkohë që ky do të jetë fati i Bashës në fund të gjithë këtyre zhvillimeve. Me parti apo pa parti, unë e shoh të kthehet përsëri atje ku e nisi, pra të kthehet edhe një herë te baba, i cili s'është çudi që në fund fare mund t'i rezervojë në ato listat që do pjesën e mbyllur të listave, t'i rezervojë një vend djalit dhe ta fut deputet, se kaq është synimi kryesor i Lulzim Bashës, të arritë të futet në parlament. Në takimet e fundit Lulzim Basha shpar vetëm në mbështetjen e dy deputetëve, Arbi Agalliu dhe Oriola Pampuri. Të tjerët janë distancuar e po marrin kohë në pritje të një vendimi. Iniciativa e re që po lind në këtë grupim pritet të shkaktojë lëvizje të reja, e ndoshta dhe një përgjigje për të ndarë nga Lulzim Basha. Ky edicion informativ përfundon këtu, por gjithë zhvillimet e fundit i gjeni në faqen tonë të internetit abcnews.al si dhe në radio ABC 105 FM. Pas pak në orë 20, Real Story me Sokol Ballën. Bashkë më ju takofshim nesër në orë 19. Mirupafshim.